Dhe pish dhallë Flori, po. Ça djathi, djath kaçkavall pra. Ça fëmije poshtër je, ku iku Ina? Këtu e ke Inën. Për mami nuk pyti herë për mamën tate. Mami tu fol, ke një talent, janë dhe dy kokra për Mateon. Për Mateon, të bjetë mojtë ngrohtë. Ua çaj im. Shyqyr që më kujtove ujin e ngrohtë. I do na marr çik apo s'ka ujë ngrohtë? Dhe e ngroh është, se s'ka ujë të ngrohtë. Kesi. Kesi, fëmijë i poshtër. Ça fëmijë i poshtër pas ka qenë? Jo, nuk ka. Jo, të është... Jo, jo, që të bësh, po merr atë ujin aty, o... O, s'ka shanse. O, shoku, po pra, po të... Ti të shi, veç ruj qetësinë që i futi të qesh me aty, natën e mirë. Po më ke the mirë ti, ka ikë Shqipëria fare, tash s'ka më pikë emocioni. Ta thash, ta thash. Ti do të kishe ikur deri tashi. Do të kishe zhveshur nga emocione, e di kush është problemi. Ti iku ty, e kuptove. Që hyra me emocione shoqërore nga jashtë, ky është problemi im. Jo, nuk po flas vetëm aty, dhe te provokimet. Tashi Po jo, s'ka mo. S'po më më ndihmoj i grun se s'ka shanse, jo miri, po një misi miri. Miri të mbaj vendin e vet, shikoj grun e vet e shtëpia vet, jo më grun time. Se bëri gabim madhor sot edhe do maj përgjegjësi për atë jashtë, që tha. Për atë fjalë që tha që ke më shumë se një grua do mbaj përgjegjësi, do përballet me mua jashtë. Po ç'lidhje kishte kjo? E ai fytyrë aty. Ç'lidhje kishte ky muhabet? Ai fytyrë aty. Do mbaj përgjegjësi. Do ta mbaj përgjegjësi kështu ai si Çeço, me i kom. Tregoj unë ti. Se harroj sa të ketë jetën. I kam thënë, mos e kruj me familjen time, se... E kam thënë 100 herë, ati e të gjithëve, që janë këtu, e i bukri. Në një kontekst lojës aty, maj lojën se... Se ndryshe...